أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله عز وجل فلندرويم برجيثة أثمير ذا بغثيش نكذن الوسمي الله عز وجل إن شاء الله نكابلي مرحمت ذم شنفت الله عز وجل نظري دي تريد دوبشمة تدور الغزر الموضرع يمنا لجراتا إرادس tek cikli i gjëratave besimi muslimanit dhe jemi duke folur në çështjen e besimit në xhenetin e Allahut azza wajel dhe kemi arritur tek çështja e radhës, pra enet e xhenetit. Ushqimi dhe domthon ushqimi dhe pija e banorëve të xhenetit i shtohet shija dhe ëmbëlsia, si normalisht rritet për mallimi për të me shkëlqimin dhe bukurinë e enëve, në të cilat pra vendoset dhe servohet ai ushqim në xhenetin e Allahut azza wajel. Dhe kur ushqimi është i shishëm dhe ena e këndshme, atëherë normal plotësohet shimi i ëmbëlsisë dhe kënaqësisë. Atë çfarë janë këto enë, cilat janë llojet e tyre dhe për çfarë, prej çfarë lëndë janë krijuar këto enë? Emrat e enëve të dunjos normalisht në emra janë të ngjashme, sikurse enët e botës tjetër, xhenetit të Allahut azza xhel. Në dunjë e dim që ka gota, por edhe në ahiret ka gota gjithashtu. Në dunja ka i brek, por edhe në ahiret ka i brek. Në dunja ka pjata në të cilat vendoset ushimi, edhe në ahiret botën tjetër në xhenet ka pjata. Por realiteti i saj apo dallimi mes tyre është se në xhenet në madhon ajo që është në xhenet, materiali, mirësia dhe knasia ndryshon nga ajo se çfarë është në këtë botë, në këtë dunjë të përkohshme. Dhe enët e xhenetit Allahu azza wajel ia mundson xhenetlive që këto enë tu sillen atyre rrëth e rrotull, dhe besimtari pra nuk e ka të nevojshme si kurse në dunja me uquë me marë diçka kur a i ka nevoj, do mëhon qoftë marja enve apo ushimit, nga to nga se ato u vinë atyre vetë dhe u shërben, do mëhon atyre rrëth e rrotull. Allahu Azzurel ka thëmë në surën e Zuhru për jeti 71, ju tafu alehim bi sihafi min dhehebi u akwab wa fiha ma teshtehihi l'enfusu wa të ledhu l'ajun wa antum fiha khalidun. Ta Allahu Azzurel ku do të shurbehet me pjata dhe gota prej ari atyre në xhenet, banorëve të xhenetit, aty do të kenë çfarë ti dëshiroj shpirti dhe gjithçka që ta kënaqë syrin, dhe atje do të qëndrojnë ata përgjithmonë. Andaj besimtari, pasi që të vendosen në xhenet dhe përqëndrohen në xhenet, ju shurbehet atyre nga shërbëtorët e banorëve të xhenetit, pra me enë prej all, prej ngjyrë ari dhe prej ari, me lloj-lloj ushqimi. Gjithashtu ju shurbehet atyre rreth e rrotull, pije me gota që janë nga floriri. Te këto enë dhe gota, ata kanë gjithçka që u dëshon atyre loçka shpirtit dhe çdo gjë që i kënaqet syri. Ata han pinë kënaqen dhe i shijojnë begatit dhe lumturitë e panumërt të Allahut azza xhel pranë xhenetit e Zotit që lëvon Allahu na bofë tyre. Por të plotësuar gëzimin atyre, Allahu azza xhel do të thotë atyre, pra ju do të jeni për herë në këtë mirësi dhe domthonë kjo mirësi nuk do të ndalet juve dhe nuk do të përfundojë. Nuk do t'ju mungoj asnjëherë, ju do të rrini në xhenet për herë, pra përfundimisht. Dhe këto enë do shërbejnë atyre, domthonë për rreth, dhe të gjitha kanë përsosjen më të bukur në dukje. Dhe normalisht ata do qëndrojnë në shtretet e tyre të mbështetur me plot fisnikëri, pra dhe të sigurt në shtëpinë që kanë. Zoti xhelalu ala ka thënë, pra wa yutafu alehim bi aniyatin min fidda wa akwabin kanat qawarira, qawarira min fiddatin qadruha taqdira. Allahu azza wajel atyre do të shurbehet me enë të argjenta dhe kupa kristali, kupa të cilat janë të tejdukshme nga argjenti, madhësia e të cileve kupa pra do të zgjedhin sipas dëshirës së tyre, pra dëshiron që ajo kupa të jetë e vogël, dëshiron të jetë e ngushtë por e gjerë, dëshiron të jetë e vogël, do të kuptojnë e vogël domthon, por e gjerë edhe kështu me radhë. Banorët e xhenetit domthon ju shurbejnë shërbëtorët e xhenetit. Dhe enët e mbushura me ushqim dhe gotat e tyre me pije dohon janë prej argjenti dhe qelqi. Llojet e enëve të pijes Allahu azza wajel na ka treguar në Kur'an se banorët e xhenetit pra do të pinë dhe do të hanë në gota, domethënë do herë me ibrek. Ekuab që ka ardhur në ajet është gota me të cilën pihet uji dhe të ngjashme, kurse e bariq është shumë si fjalës ibriq. Është enë sikurse gota por me gryk nëpërmjet të cilës ndërrat uji apo diçka që i përngjet atij në formën që ne edhe i përdorim edhe në këtë dunjë. Llojet e enëve, enët e banorëve pra të xhenetit, e pamë se
janë enë në të cilat Allahu Azza wa Jall pra i shërben banorëve të xhenetit me përmes shërtorëve të cilët janë në xhenetin e Allahut Azza wa Jall dhe të gjitha janë prej ari dhe argjentin. Dhe ai i cili pinë këtë dunjë nga enët e ari dhe argjentit prej vohet nga bota tjetër. Andaj muslimani ka të ndaluar që me pas bardak për të pi ujë, sërçe për të pi çaj, edhe kështu me gotë nga ari dhe domethënën ka argjendi për shkak se nëse e bën këtë dunjë prej vohet në botën tjetër. Për të arsye pejgamberi alayhis salam ka ndaluar pra përdorimin e enëve të ari dhe argjentit në këtë dunjë. Siç ka thënë i dërguar Allahut në hadithin që e transmeton Buhariu dhe Muslimi në sahihun e tyre, thot pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, mos vishni mandafsh e as dohon kadife, mos pini me enë floriri e argjentit dhe mos hani në pjatat të tilla, nga se këto janë gjëra për ata femohuesit. Alhamdulillah falë. Në dunjë dhe për neve janë në botën tjetër. Andaj zakonisht i dhujtarët i përdoren këto enë pra në këtë dunjë, kurse besimtarve ua ka servuar dhe ua ka lënë këto enë Allahu Azza wa Jall në botën tjetër. Gjithashtu ka thonë pejgamberi në hadithin që shënon Buhariu dhe Muslimi, ai që pinë në enë të argjentit, pra në të vërtetë e mbush barkun e tij me zjarr të xhenemit, Allahu na ruajt, dhe këto janë enët e bukura dhe të këndshme të xhenetit të Allahut Azza wa Jall, enët të cilat pra pinë ujë banorët e xhenetit. Veshjet dhe stolitë e banorëve të xhenetit. Veshja dhe stolit, pra janë bukuri edhe zakonisht shërbejnë edhe për mbulim. Trupi dhe lëkura banorëve të xhenetit është në kulmin e bukurisë dhe në kulmin e pamjes së mirë. Ndaj kur veshin mbi to rroba të mira dhe bukura, ju shtohet edhe më shumë bukuria dhe pamja e mirë trupave të banorëve të xhenetit. Mirë, po çfarë lloji është kjo veshje dhe çka nevojë ata për të? Ata llojnë ata në veshje. Allahu Azza wa Jall duke sqaruar në Kur'an në surën Duhan 51, 52, 53 se rrobat e banorëve të xhenetit janë rrobat më të bukura që kanë ekzistuar ndonjëherë, më të butura dhe më të mira. Fa Allahu Azza wa Jall innal muttaqina fi maqamin amin fi jannati wa uyun wa istabraqin mutaqabilin yalbasuna min sundus. Pra thot Allahu Azza wa Jall, pundrejtit me të vërtetë do të jenë në vend të sigurt për të devotshmit, midis kopshteve dhe burimeve të xhenetit, të veshur me pelka mandafshit të holl dhe të ulur përballë një tjetrit. Pra banorët e xhenetit janë në kopshte të cilat janë të gjelbërta, por plot me hije të mëdha dhe të bukura. Lumejt rrjedhin pranë tyre. Andaj Allahu Azza wa Jall pra sunduesi i gjithësisë do t'i vesh ata me rroba mandafshi i cili është i trash, vezëlluar se skelçen dhe ata zbukuruar me veshin e këtyre rrobave. Andaj me të gjitha këto veshje të bukura, Allahu Azza wa Jall pra i begaton ata me këto mirësi. Për të thyë Allahu Azza wa Jall thot pikërisht atyre që u atyre pra u përket xheneti Allahu Azza wa Jall i Adnet, në për të cilin rrjedhin lumej. Ata do të stolisin atje me byzylik ari dhe do të vishin me rrobat e gjelbër për ta, prej mandafshit të holl dhe duke ndjenjën të mbështetur në shtetër të lartë. Sa shpërblime mrekullueshëm dhe sa vend banim i bukur është pra xheneti i Allahut Azza wa Jall për ata që futen në xhenetin e Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall thot në surën Fatir, "Jannatu jannatu adni yadkhulunha yuhalluna fiha min asawir min dhahabi wa libasuhum fiha harir." Fa Allahu Azza wa Jall ata që do të hyjnë pra në kopshtet e Adnit të sulisur me byzylik ari e margaritar dhe veshja atyre do të jetë prej mandafshit pra banorëve të xhenetit. Rrobat e banorëve të xhenetit janë prej sunduesit, pra që është veshje e zbukuruar me mandafsh. Istabrak, veshje prej mandafshit të trash, domthon, dhe që është këlqyes. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e lidhte zemrën e tij dhe zemrat e sahabëve të ndashur për herë me xhenetin e Allahut Azza wa Jall, me mirësitë e xhenetit dhe me rrobat e tij. Dhe dërguari i Allahut pra i udhërua një pelerin prej mandafshit. Njerëzit kalonin e përduar dhe habiteshin prej bukurisë dhe butësisë së saj. Atë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin që e transmeton Imam Buhariu, tha i dërguar Allahut, po habitini pas kësaj, pra pelerinë nga mandafshi, a than po jo, jo i dërguar Allahut, duket e bukur dhe e këndshme. Tha pejgamberi se në pashaat në dorën të cilit të shpirti jem, shamit e Saadit në xhenet janë më të mira se kjo, pra Saadit shahidi i cili dohen ra shahid në betejën e Hendekut, pra fjala për Saad ibn Muadhin radiallahu anhum ajma'in. Rrobat e banorëve të xhenetit nuk do të vjetrohen. Në këtë dunjë, së do që robët jenë veshmbathit me firmë, së do që tjenë të fuqishme dhe të përgatitur mirë, ato e kanë edhe fundin e tyre dhe vjetrimin e tyre. Kurse në xhenet,
rrobat e banorëve të xhenetit asnjëherë, pra nuk posojnë as ndikim nga përdorimi i shumt dhe nuk vjetrohen. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithe që ka shënuar Imam Muslimi në Sahihun, ai thotë i dërguari i Allahut, ai që hyn në xhenet kënaqet dhe nuk dëshpërohet kurrë. Rrobat nuk i vjetrohen dhe rinia e tij nuk shtron dhe nuk largohet nga ai. Shtretërit e banorëve të xhenetit, pra banorët e xhenetit do të kenë shtretër të begatuar edhe normalisht pra do të kenë edhe shërtore të cilat i shërbejnë pra atyre edhe ata do qëndrojnë e këto shtetër me familjet e tyre edhe me gratë e tyre edhe me gratë shtes jashtë agrave që i kanë pasur në këtë dunjë nëse ato kanë qenë pra prej gjenet live dhe do të kenë dohon tepi në të cilat ata vendosin pra jashtak divane edhe kështu më rallë edhe ata shtetër janë kulmin e rallë të bukurisë, janë të lëmuar komod të rahatshëm për të qëndruar dhe janë shumë të butë. Ai që shtrihet mbi to nuk mërzitet asnjëherë dhe nuk lodhet. Ato janë të larta, të ngritura, të buta dhe joshëse. Allahu Azza wa Jalla ka përmendur pra përshkrimin e këtyre kulturave në librin e tij duke na bërë që ne ti undrojmë dhe ti duam ato. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e lexoi fjalën e Allahut Azza wa Jalla ku tha dhe në to pra ka shtroje të ngritura ku i presin hyrit banorët e xhenetit. Në surën Waqia 34 tha pejgamberi sa lartësia e tyre është se lartësia mes qiellit dhe tokës, ndërsa lartësia mes tyre është 500 vjet, pra eci hadithin e ka shënuar Imam Tirmidhiu dhe hadithi është hasan. Andaj Zoti xhelalu ala na ka njoftuar për pamjen e tyre të brendshme, e cila është pamje e butë dhe pamje e lëmuar e këndshme. A e çon ndonjëherë njeriu në mend se sa butë dhe e lëmuar mund të jetë pamja e tyre e jashtme? Allahu ibn Mas'udi lidhje me fjalën e Allahut Azza wa Jall, ato do të jenë të mbështetur në shtroje. Pra në anësh me mëndafsh e frutat e dy kopshteve do të kenë afër pra sa të i kapin me dorët e tyre. Ka thënë se këto janë mbulesat e brendshme për të cilat pra ju ka treguar pejgamberi selam, atëherë si mund të jenë mbulesat e tyre të jashtme? Andaj mbulesat e brendshme janë të tilla. Për çfarë mund të jenë pra mbulesat e jashtme? Istebrak është për qëllim pra mëndafshi, pra kadifja e trash. Origjina e kësaj fjale vjen nga Persia, por më pas është futur në gjuhën arabe dhe është arabizuar. Dhe nëse kjo qenë kjo pamja brendshme, atë anashkon pra ndërmen neve se çfarë mund të jetë pamja e jashtme. Andaj ai i cili e lën veshin e ndaluar në ndonjë, do të mjaftoj atij veshja e lejuar në xhenetin e Allahut Azza wa Jall, që Allahu Azza wa Jall ta vesh me rrobat e këndshme të pastra, rrobat të cilat nuk dinë me u vjetru edhe nuk i del të naçi shtot populli pra moda e praktikimit të tyre. Andaj ai cili shkofon Allahun hadith kusi e vesh një musliman, një të varfur, Allahu Azza wa Jalla do ta vesh me gjërat e këndshme në xhenetin e tij. Allahu na bëj prej tyre. Zoti xhelalu ala di më së miri, walhamdulillahi rabbil alamin.